Fix 22:00, sot është e mërkur, 26 djetor. Miq, zonja dhe zotrin, mi mbrëma dhe mirë se jeni sintonizuar në emisionin tim të radhës, në emision që e kam sot veçanërisht me qef, sepse do të flasë për librat mirë, do të flasë për histori shqiptare të shkruajtura nga pena të rënda, amerikane, britanike, do të flasë për raporte midis Shqipërisë dhe vendeve të fuqishme. Kjo është arsyeja që më bën të ndihem mirë në këtë natë, natë të cilën do ta ndaj me një mik, me një mbiemër të rënd dhe me një pen të rënd. Por çfarë ka ndodhur? Pak ditë më parë u promovua në këtu në Tiranë libri Nalcimi i Iskënderit. Është saktësisht libri që kam në Nalcimi i Iskënderit. Ja ku jemi. Ky libër në pamjet parë në vogël i shkruar nga Benjamin në Disraeli. Mirë po, në fakt për erojin ton shkruajtur shumë, është janë bërë pafund libra, romane, madje edhe janë kompozuar edhe këngë. Por ky libër i shkruar nga Benjamini, autori 23 librave dhe dy herë kryeminist i në Britanisë, daton 1833-shin dhe i ka mjaftuar vetëm dy udhtime në Benjamin Disraelit në Shqipërinë tonë të në atyre viteve. Por, jo vetëm dy udhtimet, por dhe super influenca e Byronit të madhë. Libri vjen në Shqip i përkthyer në mënyrën skrupoloze, do thoja, nga Mal Berisha. Studiues, autor i disa veprave me karakter historik, me karakter biografik dhe me shumë ngjyrimet e tjera. Mal Berisha ka qenë njëkohësisht edhe ambasadori ynë në Britaninë në Britani. Unë kam këtu disa nga punimet e ambasador Berishës, jeni duke ndjekur njëkohësisht edhe në Splitter disa nga kopertinat e librave, them disa sepse janë shumë, po unë kam zgjedhur disa. Libra gama e të cilave lëviz nga rënjët e shqiptarëve tek marrëdhëniet shqiptaro-britanike apo tek të themi tek libri që ai e ka për zemër, sikundër është Herman Brainstein, ambasadori i SBA-s në Mbretërinë Shqiptare në vitet 1930-33, pikërisht ai që është duke u shfaqur në këtë moment në ekran. U do të bëj sot një udhtim, një bashkëudhtim do thoja me ambasador Berishën për të parë se çfarë kanë brenda librave të tij. Shikoni, janë libra që kanë dashur kohë, është një punë titanike, por mbrapa të cilave kësaj pune është lënë një gjurmë. I themi mbrëma dhe mirë se e bashkuar. Mirë ambasador që do të jetë. Gjeda, unë e kam vështirë ta ndjek preambulën e kësaj këtij emisioni, ashtu siç e bëhet ju. No, është më pak ta. E ndalësuar shumë. Kam thënë vetëm Majna Inbergu sepse fundin do ta shkrim bashkë. Ju se shumë faleminderit. Shikoj, nga librat që kam, shoh se dy janë shtretrit dhe linjat bazë. Lashtësia shqiptare, doket, zakonet, qëndresa e shqiptarëve dhe realiteti në shqiptaro-britanik. Ka diçka që i lidh, është një fill që i lidh të dy shtretër? Unë kam përshtypjen se udhëtarët më të famshëm, më kurioz, po, janë, më po. Skrupuloz, që marrin shënim çdo gjë dhe që kanë kaluar në përvendin tonë janë anglezët. Ka një shpjegim, mos ka fakti me lidhen që kanë qenë një super koloni, apo... Unë mendoj se është pjesë e kulturës tyre. Në vitin 1693, mos u gabosh, një farë Edward Brown, një anglez, i bjen trojeve shqiptare kryqe të rëthorë. Shumë herët, jemi vetëm pako pasi Shakespeare nga ka përmendur tek ajo komedie e tje e famshme. Dhe më vonë, janë aq shumë udhëtarë, ne njohim për shembull Eduard Lirin dhe Lordin Byron. Po. Por po ti referohesh Job House-it, Hollandit, Hodgkinson, e tjerë janë një numër i pa numër të gati me thënë, të cilët kanë kaluar në përtrojet tonë dhe kanë vënë re disa cilësi dhe veti shumë të radha të popullit tonë, të cilat
qëllimi i punës time ka qenë që t'i vë në letër dhe të mos humbasin, sikundër që një pjesë e tyre ndoshta janë në tretje sipër. Okay. Kjo ka qenë edhe qëllimi ose misioni i atyre punës që ndodhin. Ambasador, juve vini nga një mjedis që nuk kalon dot pa lënë gjurmë në karakterin e njerëzve. Shikoni, ju vini nga Tropoja, Malësia e Gjakovës, pra nga një realitet duket që në pamjet parë thua që wow, ekziston vërtet. Pyetja është që është edhe kjo një arsye që pikërisht epika, legendat, këngët e kreshnive ju janë futur juve në deje. Pyetja është shumë interesante. Mu më duket vetja shumë i butë për të përfaqësuar atë mjedis ku kam lindur. Unë kam lindur në një shtëpi të rrethuar plotësisht nga një zabeli mrekullueshëm gështenjësh, për nga sa po të dilje në dritarë ose në borë, përballë do të kishe malin e Shkëlzenit, i cili është një nga mrekullitë e natyrës shqiptare, deri vonë në ver i mbuluar me borë, deri në njëfarë vend i mbuluar me pyë dhe me pisha. Natyrisht që Tropoja, unë jam shumë zë i lehtë, i vogël krahasim me poetët që kanë zgjedhur Tropoja. Për shemb, Hamit Ali, Avni Mula, janë një numër shkrimtarësh dhe artistësh nga Tropoja, të cilët i kanë dhënë dikur në një farë periudhe të zhvillimit letërsisë tonë, i kanë dhënë zë të madh letërsisë shqipe, edhe janë publiku, edhe janë vlerësuar në atë kohë. Kështu që ajo ka gjurmët e veta, sado që unë fakt jam rritur në fush, nuk jam rritur atje. Pavarësisht, po ka dhe më keq, imagjinon ti veten sikur të kishe lindur dhe të kishe rritur në mes të muzikës. Po, edhe jo ka bukuri. Edhe që ande ka shumë artistë atë mirë. Qiko, me gjitha të fëmiria juaj, ju pre shumë shpejt të pre me këtë mjedisë. Pra, fotografimi ti ishte kaq i fort të kju, apo memoria e malit të vogël, dhe malit adoleshent, post-adoleshent, ishte të themi 2000 pics, si një super aparat Canon. Jo, unë mendoj që bashkë me lëvizjen time, ose unë lëviza për shkak se lëvizjen të mëdhej të familjes time, dhe ram në fush, por ata, pavarësisht se lëvizjen prej ati vendi që është i mbushur me pamje madhështore të natyrës, me legjenda dhe tregime, me këngë e krahut dhe kërcime epike, me rrëfime nga më të bukurat për legjendat tona, ata e morën ato me vete. Dhe më përsëri vazhdova të jetoj në një mjedis, natyrisht, jo duke pa Shkëlzenin për ditë, por natyrisht duke qenë midis njerëzve të cilët kanë kultivuar dhe vazhdojnë të kultivojnë tek fëmijët e tyre. Më pas jeta juaj ecën në dy shina paralele, ajo e hulumtimit pasionant njëra dhe shina tjetër ajo e diplomatit. Si kanë dhënë dhe si kanë marrë ato me njëra tjetërën? Pra, nëse do të mungon të njëra, për shumë, për një arsye, do të ishte tjetra po ka që... Në qoftë se do të mungon të njëra, unë mendoj që unë do të ishe me një kam. Ja, pra... Po, ato të dyja e kanë kompensuar shumë mirë njëra tjetërën dhe në atë, unë të falenderoj shumë që keni marrë dhe një set libra shme vete, por në një nga ato libra, realitetet shqiptaro-britanike, unë mendoj që aty është dhe të vërtet aji ndërthurja dhe kompensimi më i mirë asaj që një diplomat duhet të bëj, duke mos e pa vetën si një zyrtar të thjesht burokrat, asë dhe një studius vetën dhe nuk banë punën për cilën paguhet. Por kjo që është puna të ndihmon aq shumë për të hyrë aq thellë, për të parë aq shumë gjëra, për t'i perceptu, për t'i absorbu dhe pasa për t'i reflektu atë. Dhe unë mendoj që duke rujt më destin, është mirë që diplomatët tanë, atje ku shkojnë, të shfryzojnë mundësit që ju jepen, nuk ka luks më të madhë, se sa një diplomat kërkus, dhe fjala, të punojnë Londër, të punojnë Mos, të punojnë Rom, të punojnë Paris, të punojnë Washington, ku gjinden vëndak të tërë me dokumenta për Shqipërin, të cilat janë të parë ekspozuar. Ma që kanë me stofin e gjithë se cilit, e? Tani unë jam... Një stof të rritari, një tjetër stof britanik. Tani unë kam një status, statusin e pensionistit, statusin e ishit, dhe me lejohet që edhe në qoftës e aty në diplomatëve të rritë, cilët mund të në njekin sonde. Ty hapë një mësim të tjilë që kur shkoni në pra ambasada, bëjni punët që duhet të shtetit, bëjni me ndërshmëri, bëjni dhe mendshëm, por mos harroni se aty ku jeni akreditu,
keni marrë një karta bjang shumë të vleshme, të cilën duhet ta përdorni për të mirën e vendit, jo thjesht se merr një rrog. Saktë. Atë mund ta marrësh edhe nëse në jashtë, mund ta marrësh në jashtë vend tjetër, por ajo është privilegj shumë I madh, është luks I madh shumë. Ju si diplomat keni zhvilluar edhe teorinë e soft powerit, pra prezantimin e vlerave më të mira të popullit shqiptar në disa katedra, aula, universitete, në forume apo auditore ndërkombëtare. Çfarë ka qenë kjo? Është një vlerë e shtuar, është një e vërteta është që me teorinë e Joseph Nye, I cili është një filozof I famshëm në Universitetin Harvard, në Cambridge, në Massachusetts. Unë kam marrë kontakt nëpërmjet të djalit tim. Kam patur fatin që ta vizitoj, ta marr librin e tij me autograf dhe ta zhvilloja teorinë në kuptimin që është një teori shumë e thjeshtë po ta shohësh praktikisht. Në botën e sotme ajo quhet hard power ose fuqia e madhe, është ndërtuar te superfuqia. Dhe kjo është diskutuar. Armatimi I madh, I sofistikuar, paraja e madhe, numri I madh I popullsisë, teknologjia, gjitha këto janë hard power, dhe ato janë në një farë kuptimi magneti I madh I botës, të cilët tërheqin edhe atë që ne sot I themi brain drain, që po na tërheqin edhe trurin. Por nuk përjashtohet fakti që kome të vogla dhe kjo është mrekullia e teorisë së Joseph Nye. Kanë gjëra të tyre të bukura me të cilat mund bëhen atraktiv. Dhe një diplomaci publike, një diplomaci publike e cila ka aftësinë të nxjerrë në pa, të nxjerrë në duke ato veçori që kemi ne si popull dhe çdo popull I vogël mund të bëhen atraktiv. Nuk mund të jesh inferior thush, po anglezët. Po. Interneti është në gjuhën angleze, pra soft power I anglisë është numri 1 në botë. Ose nuk mund thush për shembull që muzikën më të bukur e kanë kompozuar austriakët dhe ne nuk duhet bëjmë muzikë. Po ti kthehemi pasaj traditës tonë, e cila pranohet nga bota xhaxhiu. Për shembull, ne kemi dhënë botës 4 pap. Kjo është e certifikuar nga deklarimet e Radio Vatikanit. 4 pap I ka dhënë një popull I cili ka vetëm 10% të popullsisë kristiane romake. Kjo është një veçori shumë e madhe. Kemi dhënë humanistë më të madhe, që është Nën Tereza. Kemi mbrojtur kristianizmin dhe qytetërimin perëndimor nëpërmjet një heroi I cili është aq interesant në sytë e perëndimorëve, siç është Skënderbeu. Dhe shumë gjëra. Ne kemi kriju shtete. Muhammed Aliu ishte një shqiptare që bërë një Egjipt të madh. Po Francesco Crispi në anën tjetër ishte dyer kryeministri I Italisë, ai arbresh. Papa Albani ishte arbresh shqiptar. Pra kemi aq shumë gjëra për t'i tregu dhe mbi të gjitha kemi një element, ju keni ndorë librin e Bernsteinit, që është besa shqiptare. E performuar në mënyrën më humane njerëzore në botë që ka të bëjë me mbrojtjen e hebrejve. Jemi në vitin 1933, një artikull I gazetës asaj kohe shkruan për Herman Bernstein, ambasadorin e Shtetëve Bashkuara të Amerikës në Mbretërinë Shqiptare në vitet 30-33. Shikoni, për ne shqiptarët të shkruan në artikulli, Bernstein nuk ishte thjesht një përfaqësues I një vendi të madh. Puna e tij këtu ishte më shumë se zyrtare. Që nga dita ku erdhi në misionin diplomatik në vendin tonë, ai mori përsipër të na njihte më mirë. Aq shumë ka hyrë ai në zemrat e njerëzve që kanë patur fatin të njihen dhe shoqërohen me të sa ai është bërë miku I afeksionuar I tyre. Mbylla citimin. Dhe të vim tek ky libër që ti e ke shumë gjan. E ke gjan për faktin se të ka munduar shumë Hermani apo për faktin se Bernsteini ishte një figurë që ti e dashurove, cila prej këtyre ka qenë? Është një figurë që sidomos kur e ke mantelin, xhaketën e një përfaqësuesi të shtetit, pra të një ambasadori, sidomos kur ke fatin e madh të jesh ku isha unë në Angli, po. Duhet të kesh një model. Okay. Nuk mund të identifikohesh plotësisht me tjetrin, por duhet të ndjekësh një lloj linje të një, si më thon, udhërrëfyesi, po. Herman Bernstein nuk vinte nga bota diplomatike. Ishte vetëm posti I tij në Tiranë në gjithë karrierën e vet si diplomat. Por ai erdhi nga gazetaria, nga udhëtimet, nga shkrimet. Kishte bërë
kishte shkruar vjersha, kishte përkthy Lermontovin, Turgenjevin, Leon Tolstoj, kishte misi me Tolstoj, njifesh me August Rodin, me mjeshtë më të madhë të daltës të shëgjë. Është ndoshta kjo arsyeja që një gazetar amerikan e cilësonte Bernsteinin kur thoshte që pasti është gjithë Amerika. Absolutisht. Ai më jeno. Dhe për më tepër, pasti është Amerika, por ai ka një kontribut të jashtëzakonshëm në pasurimin e gjuhës angleze me përkthimin e veprës ruse. Ja, dhe don ai ka një kështu dhe po të futesh, don kur kam studiu jetën e tij, un kam studiu shumë libra rreth njeriu dhe shumë dokumente, por kur të futesh dhe shohësh aty se si ky njeri i kishte kushtu jetën gjërave më të bukura që ka kjo botë, atëherë nuk mund të mos të rriqesh prej ti. Dhe ai, fati jo animal, ishte që erdhi në Shqipëri. Trashëgimia e Herman Bernsteinit, në qoftë do vazhdon të gjatë viteve të komunizmit, do të ishte nga gjevahiret më të mëdha të diplomacisë amerikane, sepse në historinë e marrëdhënieve të Shqipërisë me shtetet tjera, asnjëherë nuk ka shkel në këtë vend një burr më i mençëm se sa ai. Vërtet? Jo. Është kjo arsyeja që fjalën e tij dëgjonin tre presidentë amerikanë? Pikërisht. Ai ka letra të shkruara personale, janë libër, nga Theodore Roosevelt. Okej. Okay. Në kohën kur ai zbuloi 65 telegramet e fshehta, të cilat i kishin shkruar Kaiseri i Prusisë me Carin e Rusisë. Okay. Dhe ata dy komplotonin dhe nuk e dinin as ministrat e tyre të jashtëm për majtën e këtyre letrave. Ai zbuloi në revolucionin e tetor kur hap arkiva, i botoi edhe Theodore Roosevelt i shkruaj një letër jashtëzakonisht. Por nuk morën puna këtu. Herman Bernstein ka lobu me gazetarët e akredituar në Washington për zgjedhjen e Woodrow Wilsonit. Ishte mik i Wilsonit. Megjithëse ata janë në parti të ndryshme. Dhe po ashtu ishte edhe miku personal i Herbert Hooverit, njeriu i cili ka kontribuar me $10,000 të llogarisë vetë personale. Po flas për Herbert Hoover, për shkollën tonë bujësore të Kavajës, që është sot në malin e Robit. Gjithçka që ka ndodhur në marrëdhënie diplomatike mes mbretërisë shqiptare të Kosovës dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës në periudhën 30-33 do të mund ta gjeni përmes superskanerit që Mal Berisha i ka bërë në librin Herman Bernstein. Ka gjithçka. Për të kuptuar, madje unë do t'ja sugjeroja historianëve ta kenë mbi komodinat në dhomave të tyre për të kuptuar se si erdhën në pas këto marrëdhënie, se nuk ishin fare të rastësishme. Këtu kemi gurin e Bernsteinit, po më pas kemi gurët e mëdhenj që vunë ambasadorët dhe profesorësit e tjerë të SBA-s në vendin tonë. Ti ke më gjanë Bernsteinin apo Eriksonin? Eriksonin. Eriksonin e ka më gjanë. Dhe pse gjëdhjive, ja të thëmi gjanë. Ne ishim 4 veta në shpi. 2 djenë dhe i me shoqe, djali mas ishte mërëtuar. Dhe unë punoja për Eriksonin. Isha dhe në kaj shumë më saj sa i me shoqe, thoshte. Ne jemi 5 vetë, jemi 5 vetë, shqise kemi një Eriksoni. Po, ajo ka qenë një punë voluminë. Cila ishte magjia Eriksonit? Magjia Eriksonit është tillë. Ai është njëri i cili, unë mendoj që ai është njëri... Ja, kujemi me librin në... Charles Telford Erikson. Po. Qarë kishte magji, qarë kishte veçanta i këtë kriove këta apok? Gjëzio të të thëndi qka shumë personale, ne jemi në transmitim live. Po të lezosh Eriksonin, do të transformohesh. Vetë, ka një loj ndikimi të jashtëzakonshëm të principet morale njërzorë. A ishe një misionar, i cili kishe shku në Birmanin, në Burma, që themin, edhe atje e shoqja ishte në New Yorkese, duhet vinte nga klasat larta, nuk e durën të do tjetën atje, dhe kur erdi në Boston, a i aplikoj tek një bord i misionarve, dhe ata i thanë, kemi një vend të mirë, dyku po do një shkoni në Shqipëri. Dhe shoqja, cila ishte velur me këte punën e misioneve, i tha që nuk vevim anë, a i tha, kësa i radhe dhe shkoni, se Shqipëri është në Evropë. Por kur erdhen këtu gjetën një Birmani edhe më të vështirë se sa Birmaninë. Dhe ai i kushtoi gjithë jetën, ai tu ka ardhur 42 vjeç, ka vdekur 66, gjithë pjesa e tij e jetës deri në 99 vjeç i është kushtuar Shqipërisë. Ai ka humbur një djalë në Elbasan, dhe rrëfimi për humbin e djalit në Elbasan, Irlit,
është një nga gjërat më prekse dhe më dramatike. E shoqja kaloi në faza pa kontrollura psiqike për shkak të jetës së vështirë, ishte i përsekutuar nga turqit, e internonin në manastir, e përsekutonin dhe nuk u shput deri kur Shqipëria u bë vend i pavarur. Kur bë vend i pavarur Shqipëria, koincidencë vështirë e dhimbshme historike, ai ishte me djalin në Zvicër dhe atje i vdiq djali dhe iku në Zvicër në tetorin e vitit 12 dhe u kthy në dhjetorin e 12 kur Shqipëria ishte bërë pavarur. Por, siç e thotë edhe historia jonë, kur Ismail Qemali nga Durrësi udhtoi drejt Vlorës për ngritjen e flamurit, trupat serbe hyrën deri në Elbasan. Oh. Dhe kjo gjeti Elbasanin pushtuar, të cilët e përzun, e përdhunun, e rrafën, e dëmtuan, i morën librat dhe gjithçka dhe u nis me ca kuaj gërdall të romëve të Elbasanit, sepse gjithë pjesa tjetër e kuajve ishte konfiskuar nga ushtria serbe. Do duket ty se historiografia jon para dhe tani e ka lënë në periferi figurën e Eriksonit? Jo vetëm aq. Po si shpjegon? Ka bërë diçka tjetër më të keqe se ajo xhaxhi. Ja, pra. Në librin Rreziku Anglo-Amerikan për Shqipërinë, Enver Hoxha e përmend me emër si njëri i cili kurrë më nuk do të shkojë në tokën shqiptare, që na sjell ata agjentë të rrezikshëm të imperialit. Po, jo kjo është, do të prej kësaj ai nuk është përmendur dhe un jam shumë i habitur që kur më morën me këtë libër në Shqipëri kishte mos më thon 3-4 veta që dinin rreth kësaj figure. Por pastaj natyrisht unë mendoj që është bëj farpunë edhe. Nuk pati përpjekje të nga historianët e post 90-s për ta vendosur aty ku e takon te figura. Jo, është Uran Butka. Kjo familja Butka e okay. Marr me çështjen aty. Nga Urani më ta presin nga këta historianët me shkollën sovjetike vështirë se mund ta gjejnë. Disa nxënës të shkollës Kavajës, më vonë që u mundova me i gjithë, do më thënë, dinte për shumë për të Gjogjaj i Neritan Cekës, Elbasan. Okay. E kishë të gjuar historinë e ti. Nga kredencialit me mbretreshën e Anglisë, dhe i të këfaqja 320 që mbyllet me diplomacinë kulturore, realitetet shqiptaro-britanike është pa dyshim në leximin tim, ndoshta ambasador Berisha mund të ketë kundërshti, por në leximin tim, një nga radiografit më interesante, ja ku jemi, regjia po më shoqëron, në që i është bërë marrëdhënieve mes dy vendeve. Po ka një arsye kjo, për faktin se Mal Berisha lëviz në një trual që e ka prekur, e ka shkelur gjatë gjithë qëndrimit saj. Kjo nuk përbëndë një arsye, sepse ka qenë shumë para dhe pasti, ambasador, po asnjëri për tyre nuk arriti. Cila ka qenë arsyeja që unë jo rastisht e thash, ka pasur shumë ambasador para te edhe pas. Se cili ka vërë punë. Çfarë të çoj ty tek që ta ndjenje? Çfarë të ngacmoj? Të them të drejtën, kur jeni atë punë aty, unë mendoj çdo lloj punë që ti jesh. Bravo. Po. Njeriu duhet të ketë një lloj motivi të brendshëm. E vëzhgon atë qytet të madh siç është Londra, atë vend të jashtëzakonshëm. Atë vend i cili ka prodhu shtetet të mëdhaja, Amerikën, Kanadën, Zelandën, ka bërë Indinë demokratike. Dhe në fakt mendja ime ishte që duke qenë atë vend aty diçka do të bëja një punë, në fakt ajo është një punë metodike. Unë them që është një metodë pune. Pa. Pse e them këtë? Sepse e para, kur shkon në një vend duhet të thuash ku jam. E dyta, çfarë lidhje ka ky vend me vendin tim? Natyrisht e përgatit para se sa shkosh atje. Po. E treta, kush ka shërbyer këtu në vend nga vendi im përpara? E katërta, kush ka shërbyer nga ky vend në vendin tim? Pra, reciprokisht. Kush ishin njerëz? Për shembull, unë të them një element të thjeshtë. Unë kam gjetur djalin brezin e katërt të Sir August Henry Wyre, i cili ka qenë ambasadori i parë i Britanisë së Madhe në Shqipëri. Në atë kohë ata kanë pasur në Durrës, jo në Tiranë. Ja, pra. 1922, ai është brezi i katërt. Sot është një ndër gazetarët më të famshëm të Britanisë së Madhe dhe shkruan për Newsweek. Dhe unë e kam takuar atë personisht, e kam thirrë në ambasadë kemi. Dhe donë në këtë kurs e dyta në Britaninë e Madhe në kohën kur isha unë dhe tani do të them më shumë sepse çdo ditë shkojnë atje. Numëroheshin të paktën 100.000 shqiptarë. Wow. Është ka arsye të juve thoni, ndjes që ndërpres, që këtë libër e ke shkruar më shumë për shqiptarët e Britanisë? Jo, unë kam filtruar me shumë kujdes, gati më thënë në shumë demokratike. Aha. Gati duke pyetur gjithë njerëzit me cilët unë komunikoj, edhe ishin shumë. Kush janë 10 shqiptarët më të dalluar
emigrant në Britaninë e Madhe gjatë kësaj periudhe. Dhe unë selektova 10 vjet, profesor universitetesh, okay. në London School of Economics, në Oxford, në Cambridge, pastaj kush ishte më suksesshëm, kush botonte gazeta, kush ishin gazetar. Dhe në anën tjetër, kush ishin 10 miq të gjallë britanik, të cilët punonin për ne, për ambasadën tonë. Dhe ishte për shemb Sir Noel Malcolmi, okay. ishin Lord Winston, e me radhën janë 10 nga këto figura shumë të shquara të cilat edhe sot e kësaj dite vetëm një zile nga Tirana i duhet për të mobilizuar ata për të punuar për Shqipërinë. Realitetet shqiptare britanike, përveç është një libër që a vlen lexohet, unë do të thoja që është një manual për racën e diplomatëve të gjitha kategorive kudo ku janë. Për të kuptuar se, okay, misioni zgjat 4 vjet, por diçka duhet lësh pas. Mal Berisha ka lënë një vepër, në cila si kundër thash është një udhtim i ti për raportet britaniko në shqiptare. Si është perceptimi i britanikut të thjesht për Shqiprin? Një, përse kam baruar. I britanikut zyrtar për Shqiprin dhe i britanikut politikan për Shqiprin. Jam kurios. Sa interesant është kjo. Jo, po sepse janë tre shtresa që... Britaniku i thjesht nuk e një fare. I thjesht fare, ka fatin e keq që në çdo stacion treni, kur kalon, i deli njëri për para, me një gazete, i thot, Evening Standard, në rëkët gazetën pa parë. Dhe i për fatë keq kur e hapë, dhe shë, ka shqiptarë janë, kanë rënë burë, ka që nërë me dronë, ka që në kapë këtu. Dhe është shumë e fështirë që ati njëri ju tja, sepse ai nuk vjen në ambasadë. Ai nuk vjen në sallat që kemi, ne i kemi të artistët tanë, Royal College of Music, ose King's Place, janë sallat më të bukurë në Londër, ku i kam pru, kam patur fatin e madhë, të kemi Ermonela Jahën, Arlinda Moravën, Inva Mullën, Gens to Kitchen, artistët tanë, artistët që performonin aty në Britaninë e Madhe, unë kam... Ne kemi arritur që të nxjerrim në skenë Peter Shepherd, është njëri nga violinistët më të mirë të kohës, me veprën e Thomas Imakut. Ose kemi nxjerr Marela Cingun dhe një grup të muzikantëve tan atje me një vepër shkruar nga një angleze për Shqipërinë, vjesht në Shqipëri. Dhe kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë është e zyrtarëve. Zyrtarë është i ftoftë si akulli. Është si cop akulli. Rrimet kam një prerje zyrtare. Ti kontaktove një zyrtar në Bruxelles. Ka një ftohtësi të frikshme, kur i thua. Një stone face, një ftyrë guri, nuk t'i duket, a është i gëzum, a është i dhënum, a është i mërzitur, a është i kënaqur, këtë është udhëzor. Nërsa, miku intelektual anglez është miku më i mirë që mund të kesh pas në herë. Janë pedant, të sjellshëm, skrupuloz, të gatshëm për të ndihmu, nëse kërkon një gjë. Shumë marrëdhënet e mia me Noel Malcolmin janë nga gjërat më të bukura që kam përjetuar në jetën time. Unë kam libra të tij edhe në dorëshkrim akoma si ka botu, të cilat më ka prusi ambasador në ambasadë dhe më ka. Ky libër është për shkakun për Ernesto Conzin, është i panjohur në Shqipëri. Është një prift italian i cili ka një trashëgim të jashtëzakonshëm e ka eksploruar Noel Malcolmi deri në detaje. Mbajtës si dekoratës Gjergj Kastriot të Skënderbeu ka botuar librin Kosova, një histori e shkurtër. Më pas, më duhet në minutat të tëra të lezivje të bëj një kalim në biografinë në Sir Noel Malcolm, miki Shqipëris. Ja, të themë në dy fjalë. Agendët e perandërisë është libri fundi që e ka botu për ne shqiptarë. Dhe Bruni me Brutin, dy shqiptarë katolik nga Ulqini, i shpërndan perandëri Osmane si ai qoku i Bilardos. Njëri drejt lindes, tjetri drejt perëndimit. Njëri bëhet komandant i trupave të papatit dhe spanjolve në Rom, tjetëri në Konstantinopol, dhe në betejën e Levantinos, afër ishullit të Qipros, luftojnë vetëm 100 metra larg njëri tjetrit dhe njëri nga ata angelët e Imperës. Dhe Noel Malcolmi pretendon me atë, është përkthye, ka përkthye ky shokuim Kastrioti, Kastriot Miftiu, shumë bukur. Noel Malcolmi, Sir Noel Malcolmi thotë që ky është libri me cilin reformohet e gjithë historiografia shqiptare. Pasi,
filozofia e librit është e tillë. Në qoftë se do një të bëjë çfarëdo lloj biznesi, tregti ose marrëdhënie me Perëndrinë Osmane, duhet patjetër të kishte një të njohur shqiptar. Okej. Jemi në kapitullin e 10, më të rejtë që vëmendjen një paragraf, përpara se të bëj pyetjen, për të kuptuar nëse paragrafi është e vërtetë apo pyetja është e vërtetë. Ambasadë shqiptare në Londër thuhet në libër ka pasur përherë miq të dashur, të cilët janë kujdesur për propagandimin dhe bërjen të njohur të Shqipërisë në Britaninë e Madhe. Nëpërmjet tyre shumë herë ka ndodhur që të përcjellen mesazhe të rëndësishme të shtetit shqiptar tek organet e larta të shtetit britanik. Miq të ambasadës thuhet në libër janë shumë. Ata janë lord, kalorë, sir, aktivistë dhe njerëz me reputacion të njohur. Pyetja. A vjundjet Shqipëria në radarin e interesave të Londrës, të interesave politike, diplomatike, ekonomike, sot në 2018-ën? Po. Je sigur? Jep dyshëmbuj. Jam shumë sigur. Jep dyshëmbuj. Më thuaj vizitën e nivelit të lartë që është bërë në këto 5 vitet e fundit, më thuaj investimin më të madh dhe londinez britanik në Shqipëri, më thuaj grupin artistik ose çfarë do të thuash, që ta hedh poshtë ose ta mbështes. Jepi. Po kjo nuk, të gjitha këto që thatë ju, nuk rëndojnë mbi ata. Në vitin 2013, po 14, në atë kohën kur ne ishim në prag të një hapi drejt bashkimit e Europian, Britanikët ishën ata të cilët, në komunikoja në përmjet dy qeverive, që në qoftë se shtetet tjera Europiane do ngrejnë pro dorën për ju, ne i bashkohemi atyre. Kemi aq shumë vërejtje sa, në qoftë se një del kundër, ne se bitë akor. Dhe kështu ndodhë. Në faktu, ngritë ministri i brendshëm i Francës, kundër nesh, pasaj doli Kameruni dhe i tha gjithat zezat. Tani, puna është që fjala bëjeni detyrat e shtëpisë, është një fjalë kaq e përmendur në për gjitha qarqet e Brukselit e përpasoj. E vërteta është që këto dy vjetet e fundit, edhe ne herë kemi bërë një bisedë bashkë për këtë punë, Brexiti ka dominuar gjithçka në Britaninë e Madhe. Domthonë gjithçka në vend atje sot unë jam ka shumë kujdes. Edhe Sky News, edhe BBC, edhe BBC në radio. Gjithçka atje është e futur në hijen e etheve të Brexitit. Një palë që janë shumë kundër, një palë tjetër e cila insiston me shumë persistencë, me shumë këngulje për të arritur. Kështu që ne nuk kemi dalë nga interesat e atyre, por natyrisht për momentin ata janë të zënë me një gjë që është historike. Brexiti është histori dyvjeçare, ambasador, po flasë në këto 5, 10, 15 vite dhe fundit, sepse insistoj të kjo pyetje. Nëse francezët kanë një lloj feeling për serbët, nëse anglezët kanë një lloj feeling për serbët, nuk e di arsyen. Gjermanët kanë një çikë më shumë për pjesën shqiptare. Londinezët nga janë, britanikët nga janë, janë më shumë drejt Serbisë, drejt... Për mendimin tim ata duan mos më harxhu pare me trupa. Ja, pra, duan të çojnë trupa me harxhu pare. Okej. Kjo është gjë. Okej. 130 veprimtari të asaj që quhet diplomacia kulturore. Çka do thotë një institucion më vete? Çka do thotë një shtet brenda, pra një shtet me strukturat e tij, brënda një shteti, diplomacia kulturore me 130 veprimtarit do thot një Ministri e Kulturës e eksportuar në Londër. Komplimente për këtë, unë e ledovat. Sa ndikon kjo? Apo është janë thjeshtë aktivitete dhe lënë një gjurë? Jo, nuk e në vetëm aktivitete. Kjo është e lidhën pak, tashi, është pak me backgroundin të. Unë kam qenë punëtori kulturës para se sa të putë shanë diplomaci. Dhe natyrisht që ishe gjeja që më dhja me bërë më mirë. Por, kjo nuk do thëshe që barja me kulturën do të në të punën tjetër. Nësak. Ishe shumë të integruar dhe të ndërthurë më mirë. Tani, unë besoj plëtsisht që diplomat, ne, të këthejmë të soft power, ne nuk kemi fuqi ushtarake, nuk kemi fuqi financiare, nuk kemi fuqi njerëzore, nuk kemi fuqi profesionale, për t'i fascinu, për t'i habit të tjerë. Por kemi një fuqi shumë mirë kulturore, kemi traditë shumë të mirë. Dhe unë kam rritur, ne arritëm që të nxjerrim ekstraktin e gjithas më të bukur që kanë shqiptarët në Londër. Në fakt, përsëri në rolin e plakut të shi, do ju thoja diplomatëve që mundoni që ambasadat mos i mani si bunkerë, sepse ne jemi kundër bunkerëve.
ambasada nuk është thjesht një vend ku një herë në muaj të vjen një diplomat dhe u bën namë se erdhi deri në ambasadë, se mund ta takosh në një lobë hoteli. Puna është se sa ambasada frekuentohet dhe në e vërtetë është nëse ndjen një kënaqësi nga puna ime është që nuk ka patur javë të vitit që në ambasadën e Shqipërisë në Londër nuk kanë hyrë paktën 100 deri 150 veta. Ne kishim edhe një marrëdhënie shumë të mirë me atë që quhet Anglo-Albanian Association, e cila është formuar nga Edith Durham dhe Aubrey Herbert në vitin 1912 dhe bashkë me ata, bashkë me artistët shqiptar, me gazetarët shqiptar, me të shquarit e botës shqiptare në Britaninë e Madhe, arrinim që ta mushëm ambasadën. Pastaj kur filluam mush sallat e mëdha, King's Place, që ju për dijenin tënd, është salla më e bukur në botë. E di pse është më e bukur? Është ndërtuar nga një inxhinier i cili ka realizuar një lloj fonie të brendshme stereo me dras të marrë nga një listë vetëm 500 vjeçar në Gjermani. Është i bërë i mesë, është i veshur gjithë sallën me të njëjtin mbrëmje dhe meqense ata kanë mundësinë të luajnë fletët e amortizimit të zërit, mund të flitet me të me mikrofon, mund të hiqet mikrofoni, të luajnë fletët dhe të dëgjosh njësoj. Dhe në sallë ka qenë vëmula që na kanë dhëru aq shumë sa nuk ka si bëhet. Okej. Në fakt nuk është ndonjë armatë stërmave njerëzish të shquar, shqiptarë të shquar në Britani, është thjesht një repart legionarësh, por nga ata që lënë gjurm në Londrën e Madhe dhe në Britaninë. Unë jam në paragrafin e njerëzve e shqiptarëve të shquar në Britaninë e Madhe. Sigurisht supergeneralja është Rita Ora. Më pas ka emrat të tjerë si Lea Ypi, Rudi Guraziu, me poste të rëndësishme. Lea Ypi, për më falë që po ju nërpres, është filozofia, sot është një nga filozofët më të mëdhaja të botës dhe jetë mësim në 100 universitetet që nga Australia e deri në Kanada. Është një vajzë nga Durrësi, mund t'jetë 20 vjeçë, dhe është një filozofe moderne. Kemi Arjan Gjonqen, profesori asociuar në London School, po kemi Gzim Alpionin, lektor në universitet, kemi Tomas Simakun, Miranda Sinanin, soprano. Po soprano në Glasgow, në operë në Glasgow. Është një repart njerëzish të nivellit parë, intelektual të nivellit parë që kanë arritur në të lënë gjurmë në metropolin e stërmadh londinez, por dhe jo vetëm. Më thuaj, jam kurioz, takimi i parë me mbretreshën. Para se shkoj aty, kam një parantezë vogël, po. Me që përmendë të gjitha këto, unë duhet të them se cili është kënaqësia më e madhe e njeriu që punon atje nga Shqipëria kur arrin të bëjë këtë gjë. Po. Kur bërëm të edicionin e dytë të Notes on Albania dhe javën kulturore që kisha bashkim Ametin, pitorin e famshëm, Enver Bytyçi me një libër për diplomacinë shtrënguese në Europë. E di kush ka qenë konkluzioni një lordi që quhet Maclennan, është një nga lordët më të vjetër dhe më autoritar dhe burri më simpatik që mund të njohësh. Më tha, një popull që performon kaq bukur dhe ka artist kaq të shquar, meriton me të vërtetë shumë më shumë vëmendje se sa kjo që i kushton Britania e Madhe Shqipërisë. Dhe ky pasaj është për mua konkluzioni i punës. Nësa, sa do doja ta dëgjoja këtë shprehje nga një kryeminist shqiptar për popullin e tij, për artistët e tij, për intelektualët e tij. Sa do doja ta dëgjoja? Është tjetër histori. Jepi. Po thonim, më shpjegojnë që un kam parë kredencialet e ambasadorëve amerikan, francez përballë mbretreshës. Si është? Super protokoll. E para, dhe një javë përpara se të shkosh aty, nuk të zë gjumë i rëhatë. Qa do i temë sa duhet a më gredorën? E dyta, duhet të shkosh të bësh një dy ditë kështu, si e thejmë, prova. Prova. Dhe bësh prova. Në të ecur, në qëndrim, në impostur, në të folur, në përkulljen e kohës. Po, Marshalli është një ju që i bënë gjithë protokollin e mërënjëzit. Ka një dhomë me përmasat e dhomës ku prëtë mërënjëzha, pra do të adish edhe që lymin, s'ku është rrethi, si do hysh, si do hapet dera. Dhe aja është një moment vërtet i mrekullueshëm. Unë e kam përjetu atë dhe në fakt edhe e kam shfrytzu pak për të mirën. Si mund të shfrytëzohet në një takim protokollar që zgjat 15 minuta, ku 14 janë ato të protokollit, zonjë... Anglesën,
ku ka një dëshirë, gjendet një rrugë. Erdhën në Tiranë dhe po mendoja, e kisha për të paraqitur kredencialet. Si mund të impresionoj mbretreshën? Mbretreshën, imagjinoni. Tani Elizabetën atë kohë ishte 60 vjet. Po. 61 vjet në front. Në front. Po. Ajo është, ajo ka një histori të jashtëzakonshme. Vetëm të lexosh natën e fitores mbi fashizmin, ajo ka dalë në rrugët e Londrës inkognito e veshur thjesht dhe ka gëzuar rinin e atëherë për Britaninë. Por, të kthehemi tek ajo. Shkoj tek Piro, ja? Po. Ky i që bën këto gjëra të bukura artistike. Po, artistike. Po. Edhe i them kështu kështu, unë do shkoj para që s'ka dencia. Sa mund bësh një gjë të bukur. E bisedova me mikun tim, Bard Musain, e kam dëgjuar tim. Edhe vendosa mi shu një lahut, sa keq më vjen që lahut ata shi, po ne marrë në serë, qive të shi. Sa e dhimë shumë në tjetë kjo për mua, është për gjithë të dhimë shumë, për mua shumë e dhimë shumë. Edhe i them, Piros, që mund bëjt i shka këshu këshu? Më ndjerë një lahut, filigrami për argjendi, shumë të bukur, e kishe fut në një kadife të thellë, blu, thellë, ta mën blu këshu, mbretnore, me një kornis të bukur, nuk e thash një as dy e mora, edhe shkova, të marshalli. Edhe i them kështu, kështu, unë do vi me paraqit këtë i kishtë caktu data shumë kohë për parë. Dhe do s'fjell me vete një dhurat. E njëfshin këtë vegël? Këtu është gjithë Chelsea. Edhe më thotë, o, ambasador, thotë, po... Nuk lejo, e të protokollë. Mund të vishtët me dhurat, kam rënjera, kjo s'është praktiku asë njerë, ne nuk e praktiku. Thëmë, shumë kam diçka simbolike. Shiko, thotë, ju e diri që edhe mretit i morin dhurata, por nuk mund vishme me të. Po si të bëjtë ashtë më tha, si dhe dy ditë për parë. Edhe shkojnë e marrë, isha mbalazhuar bukur e mora e qohë atje. Edhe unë thash, e doja qohë i piku, kur të takohet në mërët njëshëm. A në vjen koha, ajo, momenti hyres është shumë vërtet emocional, aty ka dy dyrë të mdhaja, është njeri që i bjen deres me një qop gati si heru shumë. Bam, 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 dhe brenda janë dy roje që i hapin derën. Janë rrite që s'ka ndryshuar 300-400 vjetë. Dhe t'jen qysh me Henrin. E di, pa. Edhe futën brenda, mërtnesha atje. Ajo, si që është një super zoj, kuptoj, mërtnesha anglisë. Edhe, e zhvillo, i thash atë formullën që ma kishin mësru, do më thërë. Edhe zhvillu në bisedën, më thaj gjë shumë bukur, që ju shqiptarë keni vujtë shumë, vujtë shumë në përëndërinë, vujtë shumë në komunizmi, por për fatin e mirë tani jeni popull i lirë, po edhe vlezituin Kosovë vujtë në shumë, kanë vujtë shumë, tani edhe të janë të lirë. Edhe ajo në fakt, si e thënë, triggert një këshu, një bisedë shumë bukur. Edhe një moment më këtheje, taja si të është, ambasador, këtu më keni sidhë një dhurat, se kësha pa dherë atërë. E kështë vune i kamales bukur, atë e kornizën me lahutën. A mund të më thush, përse pikrisht kjo instrument? Dhe adhe unë gjitha rastin, me të regu lahutën, shqiptare, po... Atë e terdi tropoja... Më kujtu mu metë antropoj që i binde lahutës. Edhe i spjegova për një 5-6 minuta, se si e në përcil kanë të kërshning dhe lavdia jonë, se si e në duku brezat, për si e shrujt identiteti, dhe kjo ishte, të anim vjen keqë, ju i keni ndjek lajme se shërbohet me, në më thënë, është një përgjësi e jashtë zakonshme dhe për mu një vepër antikomtare, që ne kemi bërë një kërkes UNESCO-s për ta konsideru lahutën një instrument i cili përfajson popujt e Balkanit. A ishë instrument shqiptarë. Dhe misja jo në kulturës nuk ishe asni të drejtë. Ka hanë qik diskutim. Të ndante. Ambasador, ha pak diskutim. Nëse do të pjesnim Shaban Sinanin, profesor Shaban Sinanin, do kishte një qëndrin tjetër, për gjithës e si ne jemi sot këtu. Ramadan Sokoli është shumë... Një nga shtrati tjetër i librave të tu ka lidhje me shqiptarët e dikurshëm. Shqiptarët në trualin i lirë, shqiptarët si europian të lashtë dhe më të rinjë. Që është kjo shtrat, paralel me këtë tjetrin? Përse? Një pjesë e madhe librave meret me këtë historinë. Po. Që të kanë gacmuar? Më kanë gacmuar fakti që akoma, vazhdojnë të, si me thënë, të vijer në diskutim identiteti jonë, nga i herë nga njohës empirik, shumë herë nga dashakesit që janë armiqtanë, që nga vasa të shubrëllëvish me shokin e i kemi, janë traktate, atë janë traktate edhe politike, por unë kam gjetur që ulltarët më të shquar të botës
dhe shkrimet më të certifikuara shkencërisht në botë, të botuar në The National Geographic Magazine, shkruajnë për ne shqiptarët që jemi populli më i vjetër i Ballkanit, që kemi gjuhën më të lashtë, që kemi identitetin tonë kombëtar të ruajtur në kushtet më të vështira, që i kemi dhënë shumë historisë së njerëzimit në raport proporcional me numrin e popullsisë dhe vendvendosjen tonë në Ballkan. Dhe këto, për shembull, tek libri i shqiptarët evropianët, ky është po. Ky është shqiptarët Lisa Mbitrullin Ilir. Po, po. Në përsaktësi është në fakt janë vlerësimet e shtypit amerikan për shqiptarët e Shqipërinë nga vitin 1908 në 2003. Pra, imagjinoni, shqiptarët e parë nga syri i amerikanëve, që në një rast ishin udhëtar, në një rast gazetar, në një rast të studiuas. Jepi. Po. Puna është këtu që ne mund të mburremi sa do. Po, bravo. Jemi kështu. Edhe unë me këtë. Por unë i besoj shumë atij gjykimit të ftohtë. Eksakt. I cili të shef nga jashtë, të vlerëson, shef cilësitë, i fut në letër dhe i boton aty ku ai nuk i boton dot ashtu siç do vetë. Sepse nëse ai arrin të thotë diçka që s'është shkencore, nuk botohet tek revista. Tani, pse i kanë vënë atë titull? Njëri nga autorët e National Geographic Magazine ka thënë që Shqipëria ishte një lis i madh që i shtrinte degët mbi një lëndin të gjerë, por me pushtime që erdhën thotë ky lis u shkurtu, u shtryll, dhe u zvoglu për të mbetur në atë që sot është Shqipëria dhe territoret e populluara nga shqiptarët në ish Jugosllavi. Dhe thotë, ky është Lisi Ilir. Okej. Po. Udhëtarë të famshëm si Luigi Villari, si Melville Chater, si George Scriven, ja general amerikan, që kanë ardhur në Shqipëri, si Sami Kohen, një gazetar shumë i famshëm turk, i futur inkognito në Shqipëri, sepse nuk e lejonin, po të ishte amerikan në 80-të, kanë shkruar me një veneracion të jashtëzakonshëm. Kanë vënë re besën, dashurinë, ndjesit e bukura të popullit. Ata kur largohen, është një pjetër i cili është çuditërisht nga malësia e madhe, dinte anglisht, se kishte shkuar sa kohë në Amerikë. Edhe kur vjen në 31-shin ky ekipi i Melville Chatterit, ai ka një numër të plot të revistës, kur ndahen Pietri, si duket siç e ka zakonisht sortën e Shkodës, shkon tek një gur, edhe vendos kokën te guri, edhe fillon me qamet nes. Ah, shumë e bukur. Dhe ai thot tani ne po ndahshim nga bota antike. Shumë e bukur. Shumë. Flasim pak për Berishën Senior. Këtë të moshuar që shikoni sa e bukur është. Bën një metamorfozën e kalimit nga një makinë Olivetti, nga një makinë shkrinjë Olivetti, tek një kompjuter Dell i shekullit të 21. Në jam duke folur tani për Bajram Berishën, i rasti që thash Berisha Senior, në babaj Gjumal Berishës, i cili vjen me një roman i ardhur nga katedra e Ferit. E para e cila ishte kjo katedër, edhe dhe cili ishte Feri. Po më përqen kjo kalimi, me këndojnë që të kjo kalimi nga Olivetti ke Deli. Pa shumë e bogër, dhe kam përdojnë vetë Olivetin. Kisha shumë vështirë kaloj, nga Olivetti italian i viteve 20, ke Deli i viteve 2000. Po, i matë ka qenë një njëri që ka marru 4 shkollat mesme, edhe po të kishtë e kodë e marën dhe gjithë shkollat e mesë, të sepse në të lartë nuk shkon të dotë për arsive që shkënë, së është vendin për ti në skutu. Dhe ka qenë edhe shumë këshu njëri skrupuloz në marrë e shënimesh, në shkrime. Unë kam 1600 faqe shkruar për biografinë e familjes tonë, origina. Dhe në pleqnirë e ti të theu, interesant, kur ati i gjithë edhe një kompjuter. Në vëqet gëndë të domino, të këllagja, po shtisë. Mama i me shkreta e sot me gjithë se kuptohat i mungën shumë, thoshe që nga ora 4 e mjesit dhe mrapa nuk ishte ma gjumë se a i punën të rakën shakën edhe. Por, a i mori makinën edhe shkrum të liber. Ky liber ka një titull shumë interesant. Po pra! I ardhë nga katedra e Ferit. A i në fakt e ka përjetu gjithë... Që ka pakzuar këtë? Se fillon me personajin e vetë, diku ke kjo pedonalja, ke shpije mbretit, ke vile mbretit, ke ato pedonalja. Thot, të kafja kalasë, pia, shikoja një djallë, një burë, të veshur burë, dhe kyna ishte një njëri, si pas libri, i cili kishe kalu gjithë kalvarin e vujtjeve, të burgjeve, humin e familje, se ashtu dhe, me andrën e ti që të bëhesh profesor universiteti,
dhe në vitet e demokracisë ai kishte arrit pastaj mas burgut të bëj dhe në fakt unë thoshte vi nga një katedër e fjallit dhe dhe mas i kishte kalu burgjet komuniste kishte arrit të plëson të andrën e vetë. Libri është një akuzë jashtëzakonshme për sistemin komunist dhe një rrëfim të mërësisht emocionus në tragedin që i ka ndodhë ati njëriju, i cili është personazh i vërtet. Përveç kësaj është shumë modern Berisha Senior në stilin e ti. Shikoni se si i rjedhë fraza, bar kafe kalaja, ku takoj gjdo dit miqë të rinjë të vjetër, pik, është vendi imi preferuar, pik, shkoj aty po thuaj se për ditë. Ke kundera ka masur këtë stil. Sigurisht, ë? Wow, komplimente. Më e bukur e di kush e thon ti, sepse ajo kishte shkruar dhe nuk guxonte më jepte mua. Ja kishte dhënë djalit tim të madh, dhe djali më thot, "Babi, gjysh e gjysh këtë libër më këtu." Lere këtë ashtu se gjysh e unë e di, shënë të bënë shënim e pema gjenologike. Edhe i thosht e pema gjenologike, i kishte thonë pema ekologike. Bukur ka pema ekologike. Berisha Senior, aty ku ndodhesh në parajsë, jemi duke folur për ty. Mal, rikthehemi bisedës tonë. Çfarë kemi në dorë? Aktualisht? Aktualisht jam duke shkrujt ngjarjet më të bukura të jetës time në shërbimin diplomatik. Okay. Nuk janë të lidhura me salonet, me pritjet, me darkat, me recepcionet. Janë të lidhura me ngjarje të tilla. Sa njerëz që kanë çmimin Nobel Prize kam takuar në jetën time, në çfarë rrethanash dhe kush janë ata dhe çfarë ndikimi kanë pas ata. Shkruaj për Magna Cartën. Unë i besoj shumë gjenisë angleze në të drejtat e njerëzit. Normal. Unë isha në Londër kur u festu 800 vjetori Magna Cartës, aty dokumenti fantastik. Duhet ta lexojmë. Gjarë edhe një artikuj të atij libri janë për rujtjen e pronës, kur ne kemi shkatëruar në gjitha anët. Pastaj, kam ngjarje takime me njerëz të shquar, edhe të politikës, edhe të artit, edhe të kulturës, olimpiadat, ku e kam gjithë, gjithkund unë gjej Shqipërinë. Për shembull, po t'jam një shembull të vogël. Kam shkuar në Glasgow në lojnat olimpike të Commonwealth-it. Dhe atje kam eksploruar, kam gjetë pikturat e Kamil Korosit, i cili ka bërë shqiptaren e re, që është një nga veprat më të bukura. Kam gjetur Rudi Vatën që ishte futbollisti jon dhe recepcionisti hotelit më tha nga Shqipëria po Rudi Vata. Kam gjetur në muzeumin e William Shakespeare-it në Stratford një njeri skrupuloz i madh i veshur me një kostum ciceroni i muzeut që më tha "Where are you from?" Thash, "Unë jam prej Shqipërisë." Mirë se erdhe, mirë dita. Faleminderit që erdhe. Dhe unë tani rrëqetem kur mendoj. Dhe e mora shënim, e pyta, nga e din ju gjuhën Shqipe? O, më shko shumë thellë, më thasë. Po unë di, tha, fjalë për thuj se në gjitha gjuhët e botës, për të përshëndetur, por për ju shqiptarë, di diçka më shumë, thasë, shfarë. Di që William Shakespeare, të cilë të një shërbej gjithë jetën, është i përkëthyrë në gjuhën Shqipe, në është të më bugur se në gjithë gjuhë tjetë. E, në oli madhë. Dhe, kjo është përmajtja e këti libri. Shikoni, ora është 22:54. Është nga të raste kur ti e shikon se si ora nuk ecën shpejt, për fluturon. Çka do thotë ke lënë gjysmën e pyetjeve pa bërë. Këto janë ato natë netët që unë kam shumë gjanë njëra për cilëve është ne. Me këtë zotri, i cili në leximin tim, më shumë se sa, ky që shikoni është një arkiv lëvizës, e një ministri e jashme lëvizës, e një ministri kulture lëvizës, është një set, do thoja, që në një shtet normal duhet ishte mbajtur këshu. Njëse si, Malberisha nuk ka nevojt mbajtë këshu, sepse këshu e mbanë këto. Unë falenderoj fort ambasador që që më mua, ndjeva shumë mirë. Ne do takohemi dhe do të ritakohemi. Unë do të kërkoj vetëm i gjatë, herë tjetër mos më bëj që skuqe, se folët shumë me superlativ. Unë jam një... Unë nuk pare e themë shpesh të gjë. Unë besoj shumë tek identiteti jonë. Punoj në atë ditë që ata njerë që kam kontakt ose që mund të komunikosh me dhatë ju mund të sonde, ti them që ti jemi krenarë për këte. Unë të ka i libri i Benjamin Disraelit, e thashe edhe ditë që prezentum librin, ka një mesaj shumë të malë. Skënderbeu u largu në sultanin në kohën kërë ishën pikun e vetë. Kishte gjithë shka në botë. General ushtrije, kishte një dashuri brenda palatit, kishte para, kishte gjithë shka dhe. Në moment se këtu,
unë tha do ndeshe me fatin tim, sepse duhet të ruaj kombin tim. Tani, unë nuk po them që shqiptarët vinë gjithë këtu, por mos të harrojnë këtë vend, sepse edhe kur i kanë gjithë mirat e botës atje ku janë, atje kanë shku prej diku, ky vend është ky që jemi. Saktë, ambasador, falenderoj edhe një herë. Unë jeva mirë, ne do të takohemi në raste të tjera, por unë kem nevojë për të kuptuar se çfarë do të ndodhi me 20 vjetorin e bombardimit të NATO-s mbi Beograd, ose kur të kem nevojë për të shkoduar disa rebuse diplomatike në që lëvizin në tre këndshin në Prishtinë, Shkup, Tiranë, Beograd dhe Anasjeltas. Faleminderit fort. Më ke gati të vim me 150 km. Apropo, çfarë është duke u bërë në rastin e 20 vjetorit? Ata kanë një program shumë të madh për kremtimin e 20 vjetorit. Okay. Unë jam pjesë e këtij programi dhe jam shumë i lumtur, jam mirë zakonisht nderuar dhe po punojmë fillimisht apo kemi filluar që në Prishtinë të sjellim ata dignitarë të mëdhej vendimarrës që janë rrugë faqen Kosovës, Ballkanit dhe gjithë botës shqiptare. Tipi Clinton, Blair, apo është steke lartë? Ajo është steke, po varet se deri ku arrije. Okay. Por mos harro se aty kanë qenë Clark, ka qenë Jimmy Shea, Lord Robertson, Dalema, njerëz të fuqishëm të kësaj bote, të cilët në atë kohë të gjithë e fokusuan vëmendjen në një vend po fundonte tragjedi dhe ne na sollën atë liri që kemi. Ne do të takohemi në vigjilje të këtij aktiviteti. Të premtoj se do të bëjmë. Faleminderit fort. Mirë, ne kemi mbritur në fund 22:57, koha e mjaftueshme për t'ju thënë faleminderit që më ndoqët në përreth 60 minuta në një bashkulltim timin me ambasador Mal Berishën. Ishte vetëm fillimi një rrugë të gjatë, ne do kemi rrugë të tjera për të bërë me të. Takohemi nesër, deri atëherë kalofshi mirë, natë të mirë. Mirupafshim.